Java e pare e muajit të maj pritet të nisë me zhvillime të rëndësishme politike, që nga mesazhi që do t'japë Volodymyr Zelensky, presidenti i Ukrainës në parlamentin e Shqipërisë, çështja e presidentit që brenda kësaj jave pritet që të përcaktohet edhe agenda e punimeve, por sigurisht edhe çështjet e brendshme të partive politike. E marta e 3 maj do të mbledh deputetët në një seancë të posaçme parlamentare. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky do ta përcjellë nesër mesazhin e tij para ligjvënësve shqiptar nëpërmjet një video call. Seanca dedikuar luftës në Ukrainë dhe suportin ndaj saj është parashikuar të nisë rreth orës 11. Burime thonë se Zelensky pritet të informojë deputetët shqiptar lidhur me situatën në Ukrainë dhe të shprehë mirënjohjen për mbështetjen e Shqipërisë, që prej nisjes së konfliktit të Rusi-Ukrainë, vendin është rreshtuar krahvendeve anëtare të NATO-s dhe OKB-s me qëndrimin pro-Ukrainës dhe sanksioneve ndaj Rusisë. Mbledhja e parlamentit do të pasohet me zhvillime intensive politike në vend, më 4 maj me propozim të socialistëve, kryeparlamentarja Lindita Nikoda, në konferencën e kryetarëve për të përcaktuar kalendarin e punimeve për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit. Grupi punës i ngritur nga socialistët ka mbledhur propozimet e deputetëve për presidentin, ndërsa nëpërmjet një emaili zyrtar, edhe qytetarët përshprehin kandidaturat e tyre. Majoranca ka kryer konsultime me krerët e grupeve të tjera, përveç atij të Partisë Demokratike, për shkak të krizës së brendshme në parti. Ndërkohë, më 7 maj socialistët mbledhin asamblen për të zbatuar vendimet e miratura në Kongresin e 9 prillit. Ndryshimet kryesore ju referuan më së shumti një reformimi të brendshëm të partisë me ndryshime statuore. Në këtë kuadër, nga data 1 maj e deri më 15 qershor, do zhvillohet procesi i rizgjedhjes së 61 kryetarëve të DEG-ve.